Faleminderit shumë për inkuadrimin. Po një mëzale fakt edhe në një mod si këj sot, me ngjarjet kulturore këtu në kryeqytet nuk kanë të ndalur. Ku kjo sot mja është në bashkëveprim mes artit dhe vedjesimit për ruajtjen e ambientit, ku për mes artistit Dardan Xhegrova në bashkëpunim dhe në përpunim me fëmijët e moshave nga 6 gjën në 13, tashmë është finalizuar ekspozita In the Making, apo duke thënë Shqip në përgaditje. Pjesa e dytë kjo, për të cilën i ftuari ynë, pra Dardan Xhegrova, do të na shpalos më shumë detaje. Dardan, shumë faleminderit për kohën tënde, jemi pak orë para hapjes. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen tënde. Na trego si u bërë pjesë e kësaj ekspozite. Faleminderit që ardhët. Atëherë, galeria 17 më ka ftu me një familje interpretu temën Queer Ecology, edhe bashkë kemi mendu që me bu një seri të workshopeve, punëtorime me fëmi, edhe është një seri që faktikisht e kam të vazhdimisht e bëj me fëmi, është me marru kukla, një farë stili shumë thjesht, një farë forme që vetë si fëmi e këmë bu, edhe kena mendu që përshtatja me temën, me se cili fëmi ka pru një tesh, që ka e ka pas në shpe, një majicë, ose këmish, ose që ka dë, edhe mandime ato e ka kriju edhe kuklën. Bashkëpunimin e kemi pas edhe me kuratorën Koja, Fitore Jusufi, edhe bashkë me Project Space 17 është sot hapja prej orës 7. Dardan, më intereson të adi si e kanë perceptuar fëmijët një temë si kjo, edhe si ka qenë me punu me ta, e pam që janë moshat nga 6, janë shumë të vegjel, apo jo? Me fëmi gjithë është te për mirë me punu, edhe energjia është gjithmonë pozitive, edhe kreativiteti është një farmire gjuha kryesore. Me fëmi ma të vegjel, gjasht, vjaq, është nështë pak ma fështirë, mirë po kanë qenë edhe kujdestart, ose prendrit që kanë ndimu. Ma ndi kemi bashkënu me shkolla, me disa shkolla në të Prishtinës, me klasat ndryshme ose grupet ndryshme, po edhe gjithashtu kemi pas të hapun për fëmijët e mahalës ose fëmijët kushdo që e ka po që ka dashur me ardhmë. Edhe çka mu më shumë të pëlqen është që ideal kreativiteti te për lirshëm fëmijëve, edhe që ajo po më duket është sani kryesor i kreqësaj ekspozite. Si e perceptonin ata një temë si kjo më intereson, a e kuptonin që ka të bëj pikrish me ruajtjen e ambientit? Po mendoj që gjeneratat e reja janë të shumë të bumat dhe dishëm për këtë qashtja, edhe vetë fakti që u dasht me pru diqka të vetën dhe me riciklu dhe ripërdor, i ka bu me mendu që gjithë shka është ka vlerën e vetë, gjithë shka mundet me u përdor, edhe më ndi edhe normal edhe biseda që i kemi bu që tekstili është një ndërdocit matë mdhaj, po besoj që kanë pas bajagisht që ka me reflektu edhe me mendu pse është në rëndësi me rujt ambientin, e sidomos në këtë formë kreative. Kresh pajtom, konsideroni ju si artist që ngjarjet si kjo, ekspozita si kjo, kontribuojnë që qytetarët të vedjosohen për ambientin? Pa tjetër, në dërë mënyrat matë mira që është me u vedjosu qytetarët, mendoj që është arti, kultura, edhe Galeria 17 zakonisht është koncentrume në këtu tema, po gjithashto edhe të e po atë zhvillimet e fundit në krejtë botën që është të bo shumë ma teme rëndësishme rrugja e ambientit, po besoj që ka me pas edhe ma shumë artista që kanë me bashkëpunu ose kanë me ftu audiencën me u bu pjesë e bisedës edhe me kriju bashkë edhe me mbrojt ambientin. Dardan, të falemdrojmë shumë për kohën tuaj ndaj neve si medium, por edhe për kontributin që u jep në ruajtjen e ambientit. Faleminderit shumë, edhe kishë qenë mirë kushdo që është tuaj këqyr televizionin tashmë, nuk rashtohet me ardhmë, edhe faleminderit tepër.
Gjithashtu edhe për nga ne, një mëzat, Dardoani nuk na lejoi që të marrim më shumë pamje, sepse si që thaj, dëshiron që të i ftoj të gjithë të vinë dhe të arshojnë vetë ekspozitën, duke filluar nga ora 19 këtu në galerin 17 në Kryqëtet.